Gjykata e krimeve të rënda ka lënë në burg kreun e bandës së gjobvënësve Muhamet Lici dhe 6 anëtar të tjerë, ndërsa ka vendosur arrest shtëpie për 2 të miturit. Përgjimet 6 mujore të prokurorisë mundën të zbardhin skemën se si funksionon dhe grupi. Hetimi vërtetoi se Lici mblidhte paratë tregtarëve dhe ishte ai që vendoste se sa duhet të paguante secili prej tyre. Muhamet Lici sipas akuzës ishte kthyer në maksin e tregtarëve të Zdrales në Shkodër. Vision Plus ka siguruar një pjesë të përgjimeve, ku antarët e bandës flisnin me tregtarët. Në një telefonat tjetër të përgjuar zbardhet një bisedë mes dy gjovënësve, Muhamet Lici dhe Abedin Bajraktari, të cilët shqetësohen se nuk po mbledhin para aqsa kishin planifikuar. Biseda e përgjuar është zhvilluar në muajin nëntor të vitit 2016, por babai i dy vëllezërve të arrestuar mohon që djemtë e tij të kenë lidhje me ngjarjen. Po në kuar fut mu edhe dy djemtë kot në shikoj, po e një Shkoda thosh, ku janë djemtë e mi, a kupton? Po bo që nuk kanë arrestuar, i ka alibia. Ku nuk kanë gjithë mu shfi, si kanë gjithë djali, dhe ki qovë, si nësë e kriminal ma shumë mu djalin. Policia e shtetit dhe forcët Renea mundën të prangosin 9 antarët e grupit të strukturuar kriminal në Shkodër, të cilët u kishin marrë parat afro 350 bizneseve.